Kryeministri Slovak Robert Fico i është vënë ultimatumi për të shkarkuar aleatin e tij më të ngushtë, në të kundërt rrezikon prishjen e koalicionit dhe rrëzimin e qeverisë. Partneri i koalicionit Most Hidi ka kërkuar Ficos ta shkarkojë ministrin e Brendshëm Robert Kalinak deri në 12 mars. Qeveria slovake është lëkundur prej protestave në rrugë, në të cilat është treguar pak kënaqësi për mungesën e zhvillimit të hetimeve për vrasjen e gazetarit investigativ Jan Kuciak. Ai ishte duke hetuar disa raste për mashtrim, duke përfshirë biznesmen të lidhur me politikën dhe krimin organizuar. Kritikët kanë thënë se Kalinak nuk mund të garantojë hetim të pavarur në rastin e vrasjes së Kuciak dhe të dashurës së tij. Kalinak është antar themelues i partisë Ficos Smer. Në të njëjtën kohë, në marshime është protestuar edhe për supozimet e një korrupsioni të vazhdueshëm. Rreth 50.000 persona kanë marshuar më 10 mars në Bratislavë dhe mijëra të tjerë në qytete të tjera, duke kërkuar dorëheqjen e kabinetit të Ficos dhe hetim të plot për vrasjen e gazetarit Kuciak dhe të dashurës së tij. Vëzhguesit kanë thënë se prishja e koalicionit mund të rezultojë me mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme.